Liri Berisha, bashkëshortja e kryeministit të Shqipërisë, u nderua mbrëmje me çmimin ndërkombëtar të suksesit për gruan nga organizata e grave demokrate të Washingtonit, Women's Informational Network. Kjo organizat lufton për mbrojtjen e të drejtave të grave dhe për përmirësimin e pozitës së tyre shoqërore. Kolegja Bardha Shpuza Azari ndoqi ceremoninë dhe përgatiti kronikën në vazhdim. The Women's Information Network proudly presents Dr. Liri Berisha with the WIN International Achievement Award in honor of your commitment to the world's women and making the world a better place for all global citizens. Organizata Women's Information Network në Washington nderoi gjatë një ceremonie mbrëmje bashkëshorten e kryeministrit të Shqipërisë, Zonjën Liri Berisha, me çmimin WIN International Achievement Award, çmimin ndërkombëtar të suksesit për gruan, për përkushtimin dhe punën e saj në çështjet e grave. Zonja Liri Berisha tha se ky çmim vlerëson dhe nderon punën dhe kontributin e të gjitha grave shqiptare, të cilat kanë mbështetur në mënyrë të vazhdueshme ndryshimin e jetës politike, shoqërore dhe ekonomike të vendit. Unë dua të falenderoj edhe një herë këtë organizatë, e cila mori në konsiderat të gjithë ndryshimet e vendit që janë bërë nga aktiviteti i grave tona, të cilat kanë luftuar fuqimisht për të drejtat e tyre, për barazinë gjinore, për ndryshimin e jetës në vend. Kështu që është një vlerësim që e marr më tepër, një vlerësim jo për mua, sesa për të gjithë gratë e vendit tim. Çmimi ndërkombëtar i suksesit për gruan ju dorëzua zonjës Liri Berisha nga themeluesja e organizatës Women's Information Network, si dhe kryetare e këshillit drejtues të saj Karen Mulhauser. Zonja Mulhauser, e cila është aktiviste e njohur e të drejtave të grave dhe një nga këshilltarët e larta të presidentit Obama gjatë fushatës zgjedhore presidenciale të vitit 2008 këtu në Shtetet e Bashkuara, thotë se puna e zonjës Berisha është burim frymëzimi për vajzat dhe gratë kudo që janë. Kur disa nga antarët e organizatës WIN mësuan se zonja Berisha do të vinte për vizitë në Washington, ata kishin dëshirë të ftonin atë në organizatën tonë, sepse ajo është një burim i vërtet frymëzimi për të gjitha vajzat dhe gratë e reja. Antarët e organizatës WIN, thot zonja Mulhauser, ishin shumë të entuziazmuara të takonin një person si zonja Berisha, e cila shërben si shembull për ta, ashtu si kurse zonja e parë Shteteve të Bashkuara, Michelle Obama. Ceremonia mbrëmshme u mbyll me premtime për të vazhduar partneritetin dhe bashkëpunimin e shoqërisë civile amerikane dhe shqiptare edhe më tej në mbrojtje të drejtave të grave dhe për përmirësimin e kushteve të tyre shoqërore. Për Zërin e Amerikës, Bardha Shpuza Azari, Washington.